Nëse ai ka të tilla themun, këtë po them. Duket normale që departamenti amerikan që të akuzoj kot. Jo, nuk akuzon kot, po s'ka akuzuar kot edhe Sali Berishën e ka thënë ajo me radhë gjitha gjërat. Po gjithsesi ama kur vjen problemi nuk po e marrin përgjegjësi penale Sali Berishën, se është non grata. Kjo po kjo është drejt. Edhe Van Gjush dako nuk po merret përgjegjësi penale se tregon që spaku është presionin për politikës. Se është non grata. Po po merret për faktin konkret, pra ke bërë këtë dhënien e kësaj leje, përgjigju për këtë. Ke bërë këtë, ke dhënë këtë tender, përgjigju për këtë. Këto janë konkrete, kurse të tjerat, nëse ke, duhet i qosh në me kallëzim në prokurori që t'japi përgjigjen ajo ligjore, okay, edhe ta çojë në organin përkatës. Ka duhet të sqarojmë një gjë. Ndryshe janë pak nga eksperjenca ime nga ashtu. Ndryshe janë non gratat arsyet për non grata që na pëlqen neve të kemi, ndryshe janë arsyet për non grata për ça i jep departamenti i shtetit. Për Van Gjush Dakon besoj e ka dhënë për informacionet që kanë ata në lidhje me elementin kriminal të, që ka pasur. Ndërsa për Berishën është për nuk besoj fare që ka lidhje me korrupsionin, ka lidhje për arsyet gjeopolitike që i është dhënë non grata. Berisha ka probleme për nxitjen e problemeve në Ballkan, për probleme të shtypjes me vundë dhe asaj palot demokracie që kemi ne, të derimi të saj, po sidomos për futjen e hundëve në problemet ballkanike të Kosovës, Maqedonisë të tjera të tjera. Edhe për ndikime, për ndikime të jashtëzakonshme, do më thënë për ndikime në sistemin e drejtësisë, në sistemin e advokatave që kanë qenë të kapur dhe të rënda. Brënda familjarë, ishë pikërisht. Po, do më thënë ishin evidente. Nuk është nevoja që për Berishën të bësh një analizë të thellë. Ndërsa mendoj që për Dakon, më shumë se sa këto korrupsionet që për mendimin tim është e vështirë të dalojnë korrupsioni ekonomik, sepse thonë që Dako nuk ka qenë tip që ka marrë lek për leje ndërtimi. Po, ka pasur një lloj trafiku influencë që ti do marrësh betonin tim 5 lëndë e para që para se të bëhe kryetari i bashkisë Durrësit në vitet 2004-2005 ka qenë drejtori i hipotekës së Durrësit. Ka pasur shumë kallëzime. Po, hipoteka e Durrësit ashtu ka qenë, një plagë, edhe ashtu ka mirë. Korruptuara. Plaga më e rëndë, domethënë, ja të gjitha katastrofat në Shqipëri. Plaga më e rëndë nuk është hipoteka e Durrësit, është hipoteka e Shqipërisë, e gjithë ashtu është ajo, është domethënë ka degraduar si institucion. Një drejtori hipoteke që nëse i hyn me letra mos sa futesh në burg. Po, po, të gjithë po prishin. Por Dako ka qenë njëri i pasur kur u fut në politikë. Po, e vërtet. Domethënë nuk është se u pasur. Ndërtimit ka bërë. Nuk është e u pasur nga politikat. Këtë nuk e dija, këtë faktin që ka qenë drejtor hipoteke. Po, Durrësi është një vënd të cilin në thëmë drejtën, unë nuk e kam dëgjuar, probleme kam dëgjuar në Vlorë, në Bregdet, në këshu, po Durrësi... Është drejt, është drejt. Ignoranca nuk është argument. Është drejt dhe mendoj që lidhja me bandat kriminale për dorërimi tyre në fushatë elektorale mund të ketë qenë një faktor dhe një element shumë i rëndësishëm që departamenti amerikan... Ka qenë edhe nderaxhi i madh, thonë.